Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Një lug vaj ulliri esëll para gjumit dhe trajton menjëherë këto probleme. Vaj ullirit përmban fenole, sterole, acide yndyrore si acidi linolik, acidi palmitik, acidi oleik, vitamina E, që kanë veti të fuqishme antioksiduese. Vaj ullirit është gjithashtu i pasur me yndyrra të shëndetshme që rrëtet lehtë, krahasuar me llojet e tjera të yndyrrës. Në këtë video, sipas Brightside, do të rëndisim disa nga përfitimet kryesore që do të merrni nga përdorimi i vajit të ullirit. Ai lehtëson problemet e tretjes. Vaji i ullirit mund të stimulojë prodhimin e enzimave të lipazës pankreatike që mund të ndihmojë në përmirësimin e sistemit të tretjes. Për fryrjen, spazmat e stomakut dhe të zorëve të irrituar mund të pini një lugë çaj me vaj ulliri gjysmore përpara çdo vakti. Ul nivelin e kolesterolit të lartë. Aktiviteti antioksidues i vajit të ullirit ndihmon në reduktimin e niveleve të larta të kolesterolit. Ullëntimet kanë treguar se vendet që konsumojnë vaj ulliri në mënyrë të rregullt kanë një përqindje më të ulët të personave me probleme të zemrës. Lufton artritin dhe inflamacionin. Nëse vuani nga artriti, ngrënia e ushqimeve që ndihmojnë në uljen e inflamacionit në mënyrë natyrale është një mënyrë efikase për të lehtësuar simptomat e dhimbshme. Vaji i ullirit mund të ndihmojë në lehtësimin e këtyre simptomave fal përbërësve të tij, acidit oleik dhe oleokantal antioksidues. Është i mirë kundër rënies së flokut. Për trajtimin e flokëve, masazhoni vajin e ullirit në flokë që nga rënja përpara se të shtriheni. Mbajini flokët të mbështjellë me një bluzë pambuku gjatë natës dhe përsëriteni këtë 2 ose 3 herë në javë për të ndihmuar në problemet me skalpin e kokës. Vaji i ullirit është i mirë për rënien e flokut për shkak të sasive të acideve yndyrore. Vitamina E si lëndë ushqyese është thelbësore dhe e rëndësishme për flokë të shëndetshëm dhe duhet të jetë pjesë e recetave tuaja të shëndetshme. Përfshirja e vajit të ullirit në dietën tuaj mund të ndikojë pozitivisht në vlerat e trupit. Edhe pse vaji zë një vend të rëndësishëm në kuzhinë, në fakt, pirja e tij do ju lërë edhe me përfitime maksimale për organizmin. Njihet për efektet pozitive në zemër, për mrekullinë që bën në trup dhe shkon përtej kësaj. Sipas Brightside, duhet të konsumoni çdo mëngjes një lugë me vaj ulliri për këto arsye. Lehtëson problemet e lëkurës. Vaji i ullirit është një përbërës thelbësor i shumë produkteve kozmetike, redukton skuqjen, entjen dhe mund të ngadalësojë gjithashtu shfaqjen e rrullave. Vaji i ullirit ka veti të fuqishme antibakteriale dhe shërben si një dezinfektues neutral. Gjithashtu ai ndihmon edhe për të rënë nga pesha në mënyrë më të mirë. Shumë studime kanë treguar se ndjekja e një diete mesdhetare e cila është e pasur me vajin e ullirit ka një efekt pozitiv në peshën e trupit, duke ndikuar kështu në përmirësimin e dietës suaj. Vaji i ullirit është një element shumë i mirë ushqyes dhe duhet të jetë pjesë përbërëse e recetave tuaja të ndryshme. Me një studim që morën pjesë 180 njerëz, në një studim 3 vjeçar provoi se konsumi i vajit të ullirit i ndihmoi ata në reduktimin e yndyrnave të tepërta trupore. Vaji i ullirit është i mirë për shëndetin e trurit. Konsumi i rregullt i vajit të ullirit heq grumbullimin e pllakave brenda qelizave të trurit. Këto pllaka mund të shkaktojnë sëmundjen e Alzheimerit, sëmundjen më të zakonshme mendore në botë. Njerëzit që pinë rregullisht vajin e ullirit kanë një memorie më të mirë se ato që mbajnë një dietë me pak yndyrë. Përmirësojnë shëndetin e kockave. Vaji i ullirit ndihmon njerëzit që vuajnë nga artriti reumatoid. Kjo funksionon më mirë kur kombinohet me vajin e peshkut, një burim i pasur i acideve yndyrore omega 3. Përbërjet që gjenden te vaji i ullirit ekstra i pastër përmirësojnë dhimbjet e kyçeve dhe ngurtësimet të mëngjesit që shkaktohen kryesisht nga artriti. Ato zvogëlojnë edhe inflamacionet. Pasurimi i dietës suaj me vajin e ullirit dhe ushqime të tjera me acide yndyrore omega 3 zvogëlon inflamacionin në trup dhe ndihmon gjithashtu në shërimin e gjendjeve të ndryshme të lëkurës që shkaktohen kryesisht nga problemet inflamatore të tyre. Vaji i ullirit përmirëson shëndetin e zorëve. Disa lloje të bakterieve që jetojnë në stomak mund të shkaktojnë ulçër. Vaji i ullirit është provuar se lufton bakteret dëmtuese, disa prej të cilave janë rezistente ndaj antibiotikëve. Vetëm 30 ml vaj ulliri në ditë mund të shkatërrojnë bakteret e dëmshme në më pak se 14 ditë. Përfshirja e vajit të ullirit në dietën tuaj do të jetë një mundësi e shkëlqyer e trupit për të përmirësuar mirëqendjen dhe për të parandaluar komplikacionet e mundshme.
Vaji i ullirit nuk përdoret vetëm në kuzhinë, por edhe në mjekësi, farmaci dhe në higjienën personale. Ajo çka e bën vajin e ullirit një super ushqim është edhe niveli i yndyrnave mono të pangopura, siç është acidi oleik dhe antioksidantët e ndryshëm, të cilët do të ofrojnë përfitime mbreslënëse për organizmin në parandalimin e këtyre komplikacioneve. Për shkak të përfitimeve të shumta që sjell në shëndet, vaji i ullirit është të quajtur ndryshe mrekullia mesdhetare. Nëse doni të konsumoni një lugë çaj vaji i ullirit çdo mëngjes, ju do të parandalonit këto problematika sipas Brightside. Problemet e demantinës. Një nga shkaktarët e sëmundjes së Alzheimerit është rritja e akumulimit të aminoacideve në tru. Një grup ekspertësh nga Universiteti i Louisianës kanë zbuluar se në përbërjet fenolike të quajtur oleokantal, që gjendet tek vaji i ullirit i pastër, ka fuqi të kontrollojë nivelin e këtyre aminoacideve dhe t'i pastrojë ato. Parandalon përhapjen e radikaleve të lira në trup. Vetëtit e vajit të ullirit ekstra të pastër janë të mira në luftën kundër llojeve të ndryshme të radikaleve. Dy llojet e problemeve që janë testuar më shpesh lidhen me sistemin e tretjes dhe problemet e xhirit. Vaji i ullirit është i pasur me acid oleik që parandalon formimin e qelizave të dëmshme dhe antioksidues fenolik, të cilët kanë veti kundër këtyre komplikacioneve. Ul nivelin e sheqerit në trup. Konsumi i vajit të ullirit ekstra të pastër nga personat që vuajnë nga diabeti ndihmon ata në uljen e niveleve të sheqerit, si dhe ndihmon në rregullimin e tensionit të gjakut. Këtë gjë duhet ta bëni gjithmonë në mbikëqyrjen e një mjeku. Ai forcon sistemin imunitar. Antioksiduesit e vajit të ullirit ndihmojnë në sistemin imunitar të jetë më i mbrojtur kundër infeksioneve, mbron shëndetin e zemrës. Vaji i ullirit ndihmon në balancimin e niveleve të kolesterolit, ndihmon për të rënë nga pesha. Vaji i ullirit ndihmon në djegjen e sasive të dhiambit të tepërt, sigurisht i kombinuar me një dietë dhe me ushtrime. Ja se si vaji i ullirit duhet të konsumohet çdo ditë për shërimin dhe problemet të ndryshme të trupit. Ai është i mirë për tretjen dhe mund të ofrojë gjithashtu shumë përfitime të tjera shëndetësore. Pasurimi i dietës suaj me vajin e ullirit do të jetë një mundësi e shkëlqyer për të marrë të gjitha mineralet e tij. Vaji i ullirit është pa diskutim mbreti i tryezës dhe një prej ushqimeve më të rëndësishme të dietës mesdhetare. Ai e përbën fenole sterile dhe acide yndyrore si acidi linolik, palmitik, oleik dhe yndyrnat esenciale, për një shëndet më të mirë, duke qenë se është lehtësisht i tretshëm. Vajt e ullirit mund ta kombinoni me gjerëdhra dhe sallatra, por e dini çfarë ndodh nëse pini një lugë gjedhe vaji i ullirit çdo ditë me stomakun bosh. Nëse vuani nga fryrja e barkut pas ngrënies ose keni probleme me konstipacionin, duhet të provoni trukun e mëposhtëm. Të pini një lugë gjedhe me vaj ulliri me stomakun bosh. Acidet yndyrore të vajit të ullirit dhe vitaminat e tij të shumta mbrojnë qelizat dhe përmirësojnë ndeshmërinë e funksioneve të sistemit imunitar. Ushqen fytyrën e thatë, trajton aknet dhe rënien e flokut. Vaji i ullirit nuk duhet të mungojë kurrësi në rutinën tuaj të përditshme të bukurisë. Ndihmon nëse ndjeni lëkurën të thatë dhe pa jetë. Mjafton një masazh i thjeshtë me pak vaj ulliri kombinuar me të verdhën e vezës, pure karote ose vaj kokosi dhe fytyra juaj do të ndihet përsëri e rigjallëruar. Mëlçia do të përfitojë nga vaji i ullirit. Mëlçia është ndër organet më të rëndësishme të sistemit tretës. Ajo kryen disa funksione, metabolizon të gjitha elementet ushqimor, yndyrnat, proteinat, karbohidratet, vitaminat, kripër minerale të tjera. Prodhon substanca për të përthithur vitaminën K dhe ndihmon në përthithjen e vitaminës A nga beta-karoten. Prodhon enzima për të tretur ushqimin, funksionon si detoksifikues për të larguar lëndët toksike që janë në mënyra nga ushqimi ose janë prodhuar në aparatin tretës. Si organ tjetër, mëlçia ka nevojë të detoksifikohet. Përzjeni një lugë gjedhe me vaj ulliri dhe një lugë gjedhe me lëng limoni dhe pini e së çdo mëngjes. Vaji i ullirit nuk duhet të mungojë kurrësi as në regjimin ushqimor të prekurve nga diabeti. Madje sipas mjekëve, ata duhet të konsumojnë vetëm ushqime të gatuar me vaj ulliri, pasi do të ulë nivelin e kolesterolit të keq dhe do të balancojë nivelin e glukozës në gjak. Nëse doni të përfitoni më shumë për shëndetin tuaj, përdoreni sa më shpesh vajin e ullirit në gatimet dhe në dietat tuaja ushqimore. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tu.